në këtë kohë pashke, në këtë kohë shprese, në këtë kohë ringjallje, në këtë kohë gëzimi, në këtë kohë që fal vetëm dashuri dhe fal vetëm gëzim dhe fal vetëm shpresë tek ato gra dhe vajza që janë të humbura, por dhe jo vetëm te mbar njerëzimi. Ringjallja e Jezus Krishtit na kujton edhe një herë që Perëndia na do dhe na pret me krah hapur. Për ty motër, edhe për ty grua, vajzë, kudo që je duke na parë, unë dua të them që e diela e Pashkës ka ardhur, ringjallja ka ardhur, shërimi, rikuperimi ka ardhur. Ndoshta ti je duke kaluar një kohë shumë të vështirë, por unë dua të inkurajoj. Jezusi duhet të kalonte të premten e kryqëzimit, duhet të kalonte të shtunën edhe të vinte tek ringjallja. Çfarëdo që je duke kaluar, çfarëdo lloj barre që ke, çfarëdo lloj shqetësimi, çfarëdo lloj sëmundje, çfarëdo lloj situate që je duke u përballur në familjen tënde, unë dua të them që ka shpresë, sepse e diela ka ardhur, ka kaluar e premtja, ka kaluar e shtuna dhe tashmë ti ke marrë fitoren, ti ke marrë shërimin, ti ke marrë rikuperimin dhe ti ke marrë gëzimin dhe dashurinë e Perëndisë që vlen më shumë se gjithçka.